Në kuadër të 14 qershorit, ditës botërore të durimit të gjakut, punonjësit e ndërmarrjes së ushqyerjes kanalizimeve Durrës janë përgjigjur pozitivisht thirrjes së kryqit të kuq për të bërë pjesë e kësaj nisme. Ermira Guza, koordinatore për durimin vullnetar të gjakut, shprehet për Adrenet se kjo nuk është herë e parë që këta punonjës durojnë gjak duke mbështetur fëmijët talasemik. Në ditën botërore të durimit të gjakut, me kërkesën që bëm ne, ndërmarrja e ushqyerjes na ka afruar gjithmonë mbështetjen dhe çdo vit ne kemi bërë durim gjaku, ku punonjës të ushqyerjes, si nga administrata dhe punonjës të tjerë, kanë dhënë mbështetjen e tyre për të ruar gjak duke mbështetur fëmijët talasemik sepse ka nevoja të ngushtme në spital për fëmijët talasemik. Dhe kjo sasi që marrim ne është për aksidente rrugore dhe për fëmijët talasemik. Ndërkaq, thirrja e kryqit të kuq për të dhuruar gjak i drejtohet jo vetëm institucioneve, por edhe çdo qytetari me qëllim që të plotësohen nevojat e spitalit, veçanërisht për fëmijët talasemik. Kryqi i kuq bën sensibilizimin në të gjitha institucionet, në gjitha ndërmarrjet, që të afrojë sa më shumë dhurus për fëmijët talasemik. Por do të ishte mirë që ne të kishim një mbështetje akoma më shumë masive, domethënë të gjithë qytetarët, të gjithë institucionet të afroheshin të na mbështesin për durimin e gjakut, për të plotësuar nevojat e spitalit me gjak, sepse për familjarët shteti i ka bërë të detyrueshme, familjarët të dhurojnë për familjarët. Kjo ndodh nga që jemi të vetmit që nuk shkojmë vullnetarisht të dhurojmë gjak pranë bankës gjakut.